30 minuta para se maturantët të protestonin për vështirësit që hasën në provimin e matematikës, qendra për shërbime arsimore doli në një konferencë për të sqaruar pretendimet e tyre. Në test nuk ka asnjë pyetje që ka një gabim shkencor, nuk ka asnjë pyetje që tjetë jashtë programit orientues maturës shtetërore. Gjithashtu nga QSHA u bë e qartë se do të ketë një rishikim të pikëve të ato pyetje ku janë përgjigjur më pak se 20% e maturantëve. Nëse rezulton që një pyetje vërtet mund të ketë kaluar pritshmëritë tona, atëherë në këtë moment ne do bëjmë verifikimin e saj. Pikërisht për rishikimin e shpërndarjes së pikëve, maturantët e Tiranës ngritën zërin përpara Ministrisë së Arsimit. Marrin teza nga jashtë dhe nuk dinë të hartojnë, po vinë dhe na bëjnë dhe kërkojnë dhe suksesin te ne, po na vrasin në ëndrat. As këtë herë nuk mungoi personazhi simbol i protestës. Një vit më parë ishte Turi, kurse këtë vit Sindi. Ishte ndryshe nga programi, testi që bëm dje ishte komplet ndryshe, nuk ishte asnjë lloj lidhje me njëri tjetrin. Paralelisht me Tiranën, protesta u zhvillua edhe në qytete të tjera. Nga Shkodra, Korça, Lushnja, Gjirokastra dhe Fieri, maturantët artikuluan të njëjtin shqetësim. Fakti që është përkthyer nga gjuha angleze teza, do të thotë që niveli i vështirësisë të tezës dhe niveli i arsimit në dy vende të ndryshme është komplet ndryshe. Kam dalë shumë zgjënjur për provimet sepse më duk shumë e çuditshme që na kanë lënë shpresa të fillojnë për fjalimin, që kanë thënë që ky provim ka mekanizëm të shtuam, që nuk ka mekanizëm tema të cilat janë online, por kanë kanë pikërisht ata tema që nuk kanë futur, mund të shkojnë kanë shumë të lumë se sonë kanë mësuar për çesin tonë simuar. Protestën maturantët e kryeqytetit e zhvendosën më pas te qendra për shërbime arsimore. Megjithse kërkesës së tyre ju përgjigj ministri i arsimit duke thënë se do të bëhet një rishikim i nivelit të testit, maturantët nuk u tërhoqën. Reagimi i saj është komplet për të mbuluar çdo gjë që ajo tha, vetëm sa për t'i vënë shumë boj vetes saj, mashtrues. Disa prej tyre thonë se nëse nuk do të ketë një zgjidhje, do të bojkotojnë edhe provimin e fundit të maturës. Dhe do vazhdojnë protesta gjatë gjithë javës derisa ne nuk futemi në provim pa na dhënë një përgjigje. Pas 2 orësh maturantët mbyllën protestën duke thënë se do të mblidhen përsëri të dielën përpara Ministrisë së Arsimit.